Shikues të ndëruar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ, këtu në Radio Televizionin Adrianet. Shumë puna apo vepra publike në Shqipëri kryen të pjesëshme, ndoshta edhe procedime elektorale, duke lënë jashtë ndikimit të këtyre investimeve një pjesë të mirë të komuniteteve ku ato kalojnë. Kronika në Vimra një me një investim të fundit në Durrës, pikërisht në zonën e Kodërvilës, nga i cili janë përjashtuar një numër i lartë banorësh. Rruga e rikonstruktuar në Kodërvilë ka lënë jashtë pikërisht zonat e banuara, ato zonat të cilat kishin më shumë nevojë për të. Afro 100 familje të cilat jetojnë në zonën kodrinore të Durrësit, vijojnë të jenë prej 20 vitesh banor të paintegruar të qytetit. Kjo, pasi asfalti është ndalur 50 metra larg vilës e ishmbretit Zog, duke lënë mes gurve, pluhurit dhe baltës, një segment me gjatësi 300-400 metra, për gjatë të cilit janë ngritur shumë shtëpi. Një banor i zonës thotë se ashtu sikur se shumë të tjerë e pritën me padurim dhe gëzim investimin e rrugës së re të Kodërvilës, por me mbylljen e punimeve gëzimi ia la vendin zhgënjimit, pasi nga ky investim u përjashtua një pjesë e mirë e komunitetit. Efektivisht rruga është bërë deri këtu që nuk ka komunitet. Pjesa më e madhe e komunitetit është shtrihet këtu. Dhe ta kanë lënë të sipërfaqe vetëm këtu kanë. S'kan si janë shtyrë më. Kemi bisetuar me ta, kaq fontin e kanë thënë. Kaq. Kjo rrugë përmbytet në dimër? Pa tjetër, kjo përmbytet pa problemi shtu, sepse ne dolim edhe ujrat e bardha. Ujrat e bardha kanë marrë dhe nuk i kanë nëzirë. Këtu s'ka futur fare ujrat e bardha. Ujrat e bardha kanë nga vila dhe poshtë. Këte i s'ka fare. Le prurë e zeza gjamë, pjesa me madhe e këti komunitet i këtu është pa ujrat e zeza. Me preashtim të pjesë, se le tu ndajmë dy lagje. Lagja 1 dhe lagja 2. Lagja 2 ka sistemuar, në kam lagja 2 kemi sistemuar ujrat e zeza. Këta jo. Edhe vinë direkt, zbarkojnë këtu, kalojnë poshtë. Ju ka thënë gjë se kur të të nisin investimet këtu? Jo, s'na ka thënë gjë, absolutisht s'dim gjë për të. Si kur të mos mjaftonte rruga e pashtruar dhe çështja e kanalizimeve, këtu banorët hasen edhe me probleme të mpreta mjedisore. Një grumbull abuziv plerash ka nisur të jetë i pranishëm prej shumë kohësh, për faktin e thjesht se bashkia Durrësit këtu nuk ka vendosur koshat për hedhjen e mbeturinave. Por, ky nuk është i vetmi komunitet që ka mbetur jashtë ndikimit nga rikonstruksioni rrugës. Pavarësisht se fondi i akortuar, afro 90 milion lekë të reja, është një fond i konsiderueshëm, në të gjithë gjatësinë e saj kanë mbetur pjesë të pashtruara. Ato janë pikërisht segmentet ku rruga lidhet me zonat e banuara. Të gjitha rrugicat përgjatë shtëpive dhe pallateve nuk u asfaltuan. Pavarësisht se edhe këta banor apo subjekt ndërtuese i kanë paguar detyrimet pranë administratës së bashkisë së Durrësit. Pra në mauzoleumit të dëshmorve në Durrës është përkujtuar 5 maj, dita e të rënve për lirinë e Atdheut. Bashkia e Durrësit kishte organizuar ceremoninë rastit, ceremoninë të cilën merrnin pjesë edhe veteranë të luftës antifashiste, nacional, çlirimtare dhe familjar dhe të afërm të dëshmorve. Mes njerëzve e pranishme në këtë ceremoni ishte edhe kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma. Edhe në Durrës sot u përkujtua 5 maj, dita e dëshmorëve të Atdheut të rënë në luftën antifashiste nacional çlirimtare, ku me këtë rast u organizua edhe ceremonia zyrtare e homazheve në Muzeun e Dëshmorëve të Luftës, ku përfaqësues të lartë të pushtetit vendor, institucioneve të ndryshme, deputet, veteranë dhe të afërm të rënëve në luftë, kanë vendosur buqeta dhe kurora me lule në memorialin e dëshmorëve për të nderuar të rënët e pranishme në këtë përkujtimore në këtë 5 maj, ishte dhe kandidatja e koalicionit të djathtë për bashkinë e Durrësit, Grida Duma. Në fjalën e rastit, kreu i bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, u shpreh se kjo ditë kujtohet çdo vit me nderim të veçantë në kujtim të gjakut të derdhur dhe sakrificave të tyre sublime në luftën kundër nazifashizmit. Ata kishin në zemër idealin kryetar kundër pushtuesve dhe tratarëve për një Shqipëri të lirë e demokratike. Zemra e tyre ishte përflakur me ideale të pastra. Ata nderuan veten e tyre, familjet e tyre, nderuan Durrësin dhe gjithë Shqipërinë. Lufta antifashiste nacional shqirimtare përbën një prej kapitujve më të ndritur të historisë së Shqipërisë.
Ndërkohë, omazhe në nder të rënve gjatë luftës antifashiste nacional çlirimtare u mbajtën edhe në Tiranë në varrezat e dëshmorëve të kombit. Majoranca dhe opozita i zhvilluan të ndara omazhet, ndërkohë që si kryeministri Edi Rama, ashtu edhe lideri i opozitës Lulzim Basha evokuan rëndësinë e luftës për liri. Në momente tragjike, kur duke se historinë ishin të destinuar të shkruanin me zjarë e hekur armiqtë e fuqishëm të Shqipërisë dhe të mbarë njerëzimin, dhe kur kundërvënia ndaj tyre i ngjante një marrëzie vetvrasëse. Por historinë shkruan fakt, mira vajza dhe djemë shqiptar që kishin me vete vetëm një armë përballë armiqve të ardhur në tokën tonë me armatimin më modern që bota ishte njohur deri atëherë. Kishin të drejtën. Të drejtën që i bëri të hyjnë detit në këmbë dhe të ecin në drejtimin e duhur pa e humbur rrugën për gjakut, plagëve, dhimbjeve dhe për qeshjeve, po ashtu. Pa dallim feje, krahinë e ideje ishin pesë fjalë që bashkuan në një Shqipërinë e vogël dhe bën që sot e gjithë ditën dhe për të gjitha gjeneratat që do të vinë, populli i Shqipërisë të gjendet mes çlirimtarëve të botës ku jetojmë. Rikthehemi në këtë altar të lirisë kombëtare për të përkujtuar se çfarë çmimi të lartë ka liria, për të nderuar dhe për të përkulur me nderim para atyre që zgjodhen flijimin në emër të idearit të lartë lirisë. Edhe ne sot kemi një zgjedhje. Kemi zgjedhjen të forcojmë dhe të thellojmë lirinë, lirinë e qytetarit, lirinë për të punuar, lirinë për të prodhuar mirëqenie, lirinë për të shprehur, lirinë për të votuar e për të zgjedhur me vot, si dhe për të larguar me vot qeverit, ose uljen e kokës, zhbërjen e lirisë individuale, që është fillimi i zhbërjes së lirisë shoqërore dhe bjerrja e lirisë kombëtare për cilën kanë dhënë jetën kaq mira shqiptar në dekada dhe shekuj. Jam i bindur se 5 maj është frymëzim për çdo shqiptar që të bëjë zgjedhjen e duhur, të zgjedh për lirinë e tij apo të saj, për lirinë e familjes së tij apo të saj, për lirinë si gjenerues prodhimi, mirëqenie, gjenerues të paqes sociale, duke nderuar në këtë mënyrë sakrificën e dëshmorëve të dheut, sakrificën e dëshmorëve të kombit dhe duke bërë të mundur përparimin e vendit tonë e shoqërisë tonë në rrugën e mirëqenies dhe të integrimit evropian. Do të ndryshojmë tashmë tematikën e edicionit tonë të lajmeve. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit Grida Duma ka zhvilluar një takim me tregtarët në tregun industrial dhe atë të frutaperimeve. Teksa ka biseduar me ta, kandidatja demokrate ka dëgjuar shqetësimet e tyre, të cilat kishin lidhje më së shumti me taksat e larta dhe gjendjen e vështirë ekonomike të njerëzve, që ka sjellë edhe rënjen drastike të fuqisë blerëse. Përballë këtij realiteti, kandidatja e Partisë Demokratike ka premtuar taksa më të ulta dhe politika të nxitjes së biznesit. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka dëgjuar nga afër bizneset në tregun industrial dhe tregun ushqimor në lagjen 12 të qytetit. Tregtarët e vegjël shprehen se janë në prag të falimentimit. Fuqia blerëse ka rënë në mënyrë drastike, ndërkohë taksat për biznesin janë rritur edhe më shumë. Vjetëse, i kom qeverisë 7 milionë, i lutem kryeministrit na vej dorë ne ke pensionistat, se unë se mor pensionit, ja qoj shteti, vetë ripa bukën. Që është kjo kaos? Makina tona i paguajmë taksat e vitë vjetore, komplet, edhe të kemi paguar. Qiranë edhe taksat e bashkisë, gjerbrime e budalaqet, ku e ke gjerbrime? Ne quemi një institucion, rrët 350 vjetë e imi të grupuar. Kur ti liberalizon rrugën komplet, me gjitha mandrat që kemi ne këtu, do të thotë se në taksat si rrëtë. Do të thonë se juve të shkonin rënim, se ju shkon fitimit minus. Ja, ta thaj, shoqja është shumë keq. Ka shumë nga tregtarët që nuk paguajnë dot. Lekët e tregut që merr kjo pronarja. Lere taksat e bashkisë dhe këto. Pra ju keni qera, keni qera, taksat e bashkisë, keni tatim fitimi. Kemi tatim fitimi, kemi taksat, kemi të bashkisë. Dhe thonë, për drita paguajnë këtu. Urdo, ku i ke drita? Ne kemi falimentuar. Ne të poshqesin do të një gjithë lajmë vendit, lajmë pronare, një më shumë. Ne dhe jemi të falimentuar me këtë. Neve që kemi punu gjithë jetën, dhe më thënë, nga 90, 91 që dejmë sot, si fisë, si komplet që kemi punu me djesën tonë, si këto dy vite kemi arritë dhe ne dhe jemi punë.
kam dy fëmijë, kam çonin 16 vjeç, gocën e kam 13 vjeç. Një është gjimnaz, tjetër është në shkollë. Dy plej shtëpi, nuk kemi punu përpara, kohën e përparme, që pa ham disa tash. Kurse kjo gocë vjen tani është më e keq që ekziston për mua. Po falimentut ju. Imagjino se çan dot me pjesën tjetër. Kandidatja demokrate foli edhe me shumë qytetarë dursak në treg, të cilët ankohen për rënien e të ardhurave të tyre nga masat drastike të qeverisjes. Si që marë pensionin, ja qoj shtetit, vetë Ripa Buk u shpre një pensioniste. Grida Duma u shpre se ndima për biznesin dhe punësimi janë prioritetet për rritjen e të ardhurave të qytetarëve dursak. Ndërko, kandidatja demokrate Grida Duma është takuar edhe me banor të zonës e Ishkënetës. Njërzit atje janë ankuar për haresën që u ka bërë bashkia e Durrësit, duke i lënë pas një loj shërbimi dhe pas një investim në infrastruktur. Kandidatja demokrate është angazhuar para banorve të Ishkënetës se kjo zonë do tjetë prioritare për atë duke nisur që nga nxitja e punësimit si një nga rrugët e zgjidhjes së problemit të varfërisë. Zona e Ishkënetës ishte vend takimi i radhës si kandidates demokrate për bashkinë e Durrësit Grida Duma. Ajo dëgjoi nga afër banorët e zonës së Ishkënetës mbi problemet ekonomike dhe sociale të kësaj zone, e cila ka mijëra banor krejtësisht të braktisur. Banorët kërkuan punën të parën dhe shprehën mbështetjen për projektin e kandidates Duma për Me le, falderojnë nga zemra. Punë të mbarë. Sukses detyrë, se ne t'japim fjalën Me dy duar të të votojmë, se jemi në skamje të madhe, pa punësia, se po pa të punë, ke para, po pa të para, ha bukë, me bukë për marim e listër, me vuajt e sakrifit, prendaj, sukses, detyr, qofsh, e nderuar, puna është e para, e nderuar qofsh, edhe me dy duar të t'japim votën, të gjithë populli, se është në krizë, jo ne, unë, Po të gjithë ne, ja, si që fa të shoku këtu. Pra ndaj të bëhe që zonë një fort. Po njështë besë dhe kanë kuptuar se ka përvullin për qofje buks. Nuk do shiten ma besë për 5.000. Me mirë një plak, jetë në dretim, që do të mas nanë, mas e prek. Do të sa pasuria huj. Mas nanë, po të jepje që buk dhe ati i sa në qënaf. Pra ka një një njërzore, një mama. Unë të falenderoj që fjarë, ditën. Nuk më kjarë si këta minjet natën, ku me zarfa në përgjep. Që i kam zanë të kanalit, i kam zanë onë. Kaminit e parë, i kam zanë të kanalit. E ka hargju gjithat lek e mos me nëre kanalit. Një herë me hek, me nërë me thanë këtot pislejshet, atë herë me nëre shqyterit. E ka në atë, e këshin nëre, se ka qenë një nëreshe. Po kanë hargju gjithat, por atë kanë prish zhane e vjetër, si ka qenë për bukoria. Satë kanë marrë vodën 2.000 madën, me pas në helë një këtë zhitë. Se kështë në rëqokë minë, për jena për halë dursiri për vota dhe kur mërenë vota që kemi kënetënë. Për në kënetët të një, unë vetë kënetën si përgatë. Na shimit u thënë me hekë tri pune, po me shtu e me futë në punë. Se shola nuk keme hekë tri, po keme shtu në qire me i futë në punë. Kështu e mara zotit. Këtë të thënë, jo, dursokët, këta janë të ardhën, janë primalsie. Që kemi nësimi primalsie, me shkollë të lartë, fëmijëte, me edukate, me njerëzimi. Komuniteti shprehu si shqetësim parsor sistemin e kanalizimeve, ndërsa kërkuan vëmendjen e bashkisë ardhshme për t'i dhënë fund braktisjes së tyre. Kandidatja Duma tha se kjo lagje e qytetit është pjesë e projektit të saj, ndërsa theksoi se punësimi është prioriteti i saj. Sindikata e bashkuar e punonjësve në Durrës ka denoncuar shkeljen e kontratës kolektive nga ana e ujësjellësit. Sipas sindikalistëve, mos rinovimi i kontratës i ka lënë punonjësit e kësaj ndërmarrje pas një lloj mbrojtje, gjë që është shkelje e hapur e dispozitave ligjore në fuqi. Sindikata e bashkuar e punojësve të Durrësit ka paraqitur një letër protest pranë drejtorisë ujësjellës kanalizime Durrës, ku pretendoi se është shkelur një drejtë bazike dhe kushtetuese e mbrojtjes së marrëdhënieve të punës, midis punëdhënësve dhe punëmarrësve, bazuar tek e drejta e punëtorëve si dhe bazuar në legjislacionin shqiptar, detyrime ndërkombëtare të pranuara nga shteti shqiptar, zbatimi 20 vjeçar i këtyre marrëdhënieve për të drejtat dhe detyrimet e punëdhënësve dhe punëmarrësve. Sindikata e punojësve të Durrësit në raport me ujësjellës kanalizime Durrës ka një marrëdhënie tashmë të konsoliduar në 20 vjet, me anë të një kontrate kolektive për punonjësit e SHA ujësjellës kanalizime. Për herë të parë, këto marrëdhënie kontraktuale janë prishur në mënyrë të njëanshme,
Në kundërshtim me legjislacionin shqiptar, kushtetutën dhe të drejtat e njeriut, si dhe me praktikën ligjore të deritanishme pas një justifikim ligjor. Kështu është shprehur presidenti i kësaj sindikate, Drita Gjinali. Kjo letër protest nuk flet gjë tjetër, por vetëm po lidhjen e kontratës që nuk pranojnë kohët e fundit, megjithëse ka 20 vjet që lidhet, 25 vjet që lidhet kontrata me sindikatën e bashkuar të punojësve Durrësit, që është mbështet në sindikatën e pavarur të ndërtimit dhe punojësve social të Shqipërisë. Tash si duket në prag zgjedhjeve, këtu në intereson të mos lidhet kjo kontratë, duke bërë presione të ndryshme punojësve të vet dhe kundërshton në mënyrë gjojarë që i ka hi ka fati ose ashtu në një kohë kur lidhja e kontratës nuk ka afate dhe jemi të gatshëm ose me bëjnë dur me kriju sindikatët të ndryshme që nuk janë fare të njoftë juridikisht dhe me lidhë kontratët që nuk janë të vlefshme. Si pas kodit të punës të neneve 163, 164 dhe 165, kontrata kolektive është një detyrim ku sindikata e bashkuar e punojësve të Durrësit e ka kryer këtë detyrim dhe ku ligji e garanton këtë të drejtë dhe detyron ujësjellës kanalizime Durrës SHA ta zbatojë atë. Ndërkohë ujësjellës kanalizime Durrës SHA refuzon zbatimin e ligjit, duke u hequr të drejtën punëmarrësve për mbrojtje dhe duke shkelur liritë dhe të drejtat sindikale dhe të mbrojtjes së marrëdhënieve të punës. Në zonën e plazhit në Durrës, pikërisht tani që sezoni turistik është vetëm pak ditë larg, banorët vuajnë ndërprerjen e punimeve në një nga rrugët kryesore atje. Rruga Baramcuri që lidh Unazën e Shkozetit me rrugën Pavarësia nisi së rehabilituari, por punimet kanë mbetur në mes. Aktualisht rruga është në gjendje edhe më të degraduar se ç'ishte më parë. Rruga Baramcuri, një nga rrugët kryesore që lidh zonën e plazhit me Unazën e Shkozetit, lë shumë për të dëshiruar. Degradimi i saj kishte arritur kulmin, pasi nga gropat e tepërta që gjendeshin në të, ajo ishte bërë pakalueshme si për automjetet ashtu edhe për këmbësorët. Ajo që mbetet shqetësuese tani është që prej 5 muajsh në këtë aks kanë nisur punimet, punime të cilat her pas here ndërpriten, duke e kthyer këtë rrugë në një gangren të vërtet për banorët e lagjes numër 13. Shumë e vështirë është, po hajmë, shpresojmë që të marrin sa më shpejt. Gjërat tash ka qenë shumë keq. Po sigurt duket sikur kanë rregulluar çik. Ku hasni më tepër vështirësinë automjetet tuaja? Te rruga e Kosës, tu ka qenë problem, sidomos kur ka shi. Po vështirësi ka për këtë moment. S'kemi çfarë themi. Vështirësi kemi pas deri tani, si çe pa rregullu. Fare pak ditë na ndaj nga çelja e sezonit turistik dhe infrastruktura në zonën e plazhit, një nga zonat më të frekuentuara gjatë sezonit të verës, është në gjendje të mjerueshme. Problemi i kahershëm i pusetave pak a pak, pavarësisht ndo një ndërhyrje tek tuk, nuk po gjen zgjidhje të plotë dhe përfundimtare. Pusetat e hapura në rrugë dhe trotuare kudo në qytetin e Durrësit janë kthyer tashmë në një rrezik serioz si për automjetet ashtu edhe për këmbësorët, por ndërhyrje të serioze në këtë drejtim mungojnë plotësisht. Historia e trisht e pusetave të hapura pak a pak në shumë rrugë të Durrësit vazhdon sërisht. Ndonë se ky fenomen është reduktuar disi pas vendosjes se një numri kapakësh plastik, por që ende nuk e kanë zgjidhur përfundimisht këtë fenomen negativ. Situata është akoma më e rëndë sidomos në trotuare, kjo dhe për shkak të përmasave më të mëdha të këtyre pusetave. Për çdo kalimtar, ky realitet është mjaft shqetësues dhe i bën thirrje bashkisë ta zgjidhë sa më parë këtë problematikë qytetare. Do thyem ndoj dorë, ndoj këmbë, pleqtin në shpesher nuk i shofi, nga makina s'ke ku të shkosh, këtu është merë. Tërë po se e shifë dhe atje në qoshe është, venë leqë janë pisliku të është për vjenë vera, do marim së mundje kolera do nëzërë me gjikë të pisliqë, asë njëri s'kujdeset, asë një s'kujdeset. Falemderi dhe ju inshallah po sensibilizoni njërzit që meren me këto punë. Shumë që se o, normal, që se banë të, kalojnë fmi, kalojnë. Do si shkolla, kopshë, që janë shto. Shumë të rezikuma këtë gropat. Momente janë ato që mund të bijesh në grop, pluk pisliqat, mi që shesin pa hedhin dhe pisliqat në rrugë. Shumë është i susë, se fujnë vinë në atë, në këtu thënë qafë, dhe e vdesh. Kjo është me Turino, a kupton, kjo është me Turino, ne si të mund jetë ma më Turino vinë, atje ngellë, bashkia zë bon gjë atë. E tek sa mendonë se hapja e sezonit turistik është çështje ditësh, atëherë situata e pusetave të shndruara në Gracka është akoma më e mpret. Kjo pasi bashkë me rrezikun e tyre, tashmë për fat të keq transmetojnë dhe përçojnë edhe imazhin negativ të Durrësit bregdetar.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në turin e tij elektoral të radhës është ndalur në Has dhe në Tropoj, ku dhe ka prezantuar kandidatët për kryetar të bashkive atje, Elez Maçin dhe Besnik Dushën. Kreu i Partisë Demokratike ka thënë se kjo situatë rënd ekonomike dhe padrejtësisë që po i bëhen çdo qytetari kanë sjellë një bashkim të madh të shqiptarëve që me votën e tyre më datën 21 qershor do t'i japin një mësim të madh të keqes që kanë mbërthyer vendin. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar kandidatët për kryetar bashkije në Has dhe në Tropoj, respektivisht Elez Maçin dhe Besnik Dushën. Lideri i opozitës theksoi se kjo mazhorancë punon me standarde të dyfishta, ndërsa shqiptarët janë sot në kufijtë e mbijetesës, dyshja Rama Meta dhe klientët e tyre pasurohen ditë për ditë, deklaroi kryetari i Partisë Demokratike. Para pa fund për veten dhe klientelën e saj, pa punësi, varfëri, lakun fyt për familjet shqiptare. Këta që nuk lejojnë qytetarët kapin mistrin me dorë për vete sarajet i lartësojnë nga surreli dajtit në Qiparot i Marës. 20.000 familje shqiptare janë hequr me të padrejt nga listat e ndihmës ekonomike. Ju është hequr buka e gojës, ndërkohë që ato që kanë mbetur në listë marim për ndihmë ekonomike aq pak sa nuk paguajnë dot as gjysmën e faturave të energjisë. Basha në fjalën e tij ka vijuar të theksoj keqqeverisjen e cila ka zhytur vendin në krizë të thellë ekonomike. Mira familja asjane janë kredhur në mjerim, marim borç për të mbyllur muajt. Mira të tjera kanë dyfishuar listat në për dyqane. Qindra të rinj enden pa shpres rrugve. Në vend që të siguroj punësim, shkatron vende pune, mbyll qepena dyqanesh, rritën taksat kur kishin premtuar urin e tyre, me pabesi rritën çmimin e energjisë kur kishin premtuar urin e saj. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike tha se kjo situatë rënd ekonomike, padrejtësitë që po i bëhen çdo qytetari, ka sjell një bashkim të madh të shqiptarëve që me votën e tyre më 21 qershor do t'i japin një mësim të madh të keqes që ka mbërthyer vendin. Maturimi shqiptarëve po i mbledh për sheshe, po i mbledh për rrugë, po i mbledh kudo ku ne i bëjmë prezantimet paraprake të kandidatëve tanë. Ky është i njëjti padurim si ai 23 viteve më parë, kur u nda me vot nga regjimi tolonave, nga regjimi kërbacit, nga regjimi arratis, nga regjimi komunist. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Salim Kosova ka zhvilluar një takim të zgjeruar me fermerë të zonës së Farkës dhe Petrelës. Në qendër të bisedave të zhvilluara ishin ankesat e fermerëve për taksat e larta dhe krizën ekonomike që ka mbërthyer njerëzit. Ndërkohë kandidati i Partisë Demokratike u ka premtuar fermerëve taksa më të ulta, si edhe krijimin e infrastrukturës së nevojshme që ata të shesin sa më mirë dhe shpejt produktet e tyre bujqësore dhe blegtorale. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Halim Kosova, është takuar me banorët e zonës së Petrelës dhe Farkës. Ai është angazhuar për projekte që do të krijojnë mundësi për shitjen e prodhimit të tyre dhe për kreditimin e fermerëve. Ndërkohë, banorët e zonës kanë shprehur shqetësimet e tyre për varfërinë, papunësinë, pamundësinë për të shitur produktet e tyre bujqësore dhe blegtorale. Siç e dinë gjithë, unë jam një socialist i mëshëm. Po e pashë çdo gjë mori shumë keq. Ta themi keq fare, po. Edhe socialistët ka hartu. Ti ka njerëz pa punë. Po them që ka arko, mor fundi erë mirë që me dy pagurë qumsh, ti që dash në rrugët e Tiranës të shet shtu. Arko që duhet me mendu tash që ai punëtorit pas lei punë këto dhe shko për 3000 lek bazar dhe dy do autobusi dhe me 1000 lek vjeqë fëmijët e vetëm, po në pikë gumullimi, në mënyrë ku do. Në bashkia, sa këtu e t'i vendi, për shëta e këtë shkruje, dhe këtë i vendi, për sajtë në pashesë. Halim Kosova u angazhua se do të vërë në jetë projekte që do të bëjnë të mundur financimin e fermerve dhe krijimin e pikave të grumullimit ose tregjeve në Tiranë për produktet e tyre. Njëkosisht ajo tha banorve se do t'ju shërbej pas një dallim, siç ka bërë gjatë gjithë karrierës së tij, pa i pyetur njerëzit që kishin nevojë se kujt i përkistin apo se nga vinin. Gjithashtu ai premtoi se do të ketë transparencë absolute në bashki për fondet dhe administrimin e tyre.
E para komunikimi e kam pas me pacientin, do ta kemi qytetarin, do të ketë një sistem të përsos, që çdo njeri që nuk gjen një zgjidhje aty ku banon ose ka një sugjerim, të ketë mundësi të marrë më. Dhe dyta, mënyra më transparente e mundshme e fondit. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Varfëria dhe mungesa e shpresës për përmirësimin e gjendjes në vend janë arsyet kryesore që një numër i madh familjesh nga zonat e Shkodrës janë drejtuar emigracionit duke kërkuar azil në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian. Pavarësisht se gjakmarrja është një fenomen i pranishëm në Shkodër, duke qenë edhe një arsye më tepër për largimin e njerëzve, emigrimi masiv i kohëve të fundit e ka shkakun tek gjendja e vështirë ekonomike. Alarmi i kërkesave për azil në vendet Schengen nuk është një risi në qarkun e Shkodrës, kjo pasi ky qark është pjesë e këtij problemi prej më së 3 vitesh, ndonse kërkesat sa vijnë dhe shtohen. Përfaqësuesit e shoqatave misionare në Shkodër pranojnë se qytetarët largohen nga vendi më së shumti për shkaqe sociale-ekonomike, e megjithatë ky rajon ka një specifik ndryshje nga çdo qytet tjetër, atë të gjakmarrjes e cila njihet si fenomen edhe nga shteti shqiptar. Luigi Mila, kryetari i shoqatës Drejtësi dhe Paqe, tha se janë shumë persona që kërkojnë vërtetim pranë zyrave të tyre, por në të shumtën e rasteve historitë e pretenduara nuk janë reale. Arsye kryesore aktuale që njerëzit po largohen është varfëria. Mungesa e të ardhurave, mungesa shpresës, dëshira për një jetë më të mirë, dëshira që kemi një nivel ekonomik më të lartë për një kohë më të shkurtër, humbja e shpresës e shumë arsye tjera që lidhen edhe me situatën sociale në Shkodër. Nga ana tjetër, kryetari i misionarëve të paqes dhe pajtimit të gjaxheve, Nikol Shullani, thotë se ka një kërkesë në rritje për vërtetime nga qytetarët që synojnë të lënë vendin e tyre, e megjithatë shkak më së shumti është varfëria dhe papunësia, ndërsa vërtetimet që lëshohen nga kjo shoqat janë konform rregullave, duke marrë parasysh si janë proceduar disa herë edhe penalisht. Pjesa dërmuese janë ty larguar për probleme ekonomike. Jo s'kam punë. Ja jam pa punë, ja s'kam nime ekonomike, ja s'kam rrogë. Me sa jam informuar në Gjermani, i vënojnë në social edhe vapin ka 300-400 euro në social atje. Përsa i përket shëqata misionore të pasë, ne në shëqat me pajtua, me nërmjetësua dhe me një mua familje që në me probleme gjakmarrjet. Në sena me lëqo letra. Unë, aty në që në gjakë si më vinë me venim gjukatët dhe prokurorijet, si e kanë moshkullin në burg, dhe në unë përvrasje, ja u lëqoj letrën për problemet veda ekonomike, ku të kënë nevoj, me marrë një thes mil, me marrë një thes roba që i kanë fmite në gujua mren, po se ilqoj ku i letëru për me shkua në shtetet e bashkimit Europian në asë një mërë. Po, ka pas, po, unë ja u kam shpjegua se nuk jam shëqat me lëqua ku i letëra. Si pas të dhënave, fluksi me i madhi levizjeve është nga nën Shkodra, zonat e cilat janë prekur edhe nga përmbytjet, duke për që situata financiare të rëndohet për herë dhe më shumë. Monumenti 5 heronjtë e Vigut në Shkodër vjen të bëhet objekti dëmtimeve nga më të ndryshmet. Monumenti është lëvizur disa herë nga vendi për shkak të zhvillimeve të ndryshme urbane, ndërkohë që tani ndoshta edhe për shkak të pozicionit ku është kthyer në pikën e ndalimit të automjeteve gjatë aksidenteve të ndryshme që ndodhin. Monumenti i 5 heronjve të Vigut nuk po gjen paqe, ndonsa i ka kaluar zhvendosit të shumta të iniciuara dhe përfunduara nga politikat e pushtetit vendor, sërish ky monument kulture nuk po gjen qetësinë e merituar. Kamera e televizionit Lezhë ka xhiruar deformimin që kanë pësuar pjesët e rreth rrotullimit që shërbejnë si pjesë mbrojtëse e këtij monumenti. Është e qartë se aty ka patur një aksident rrugor, ndërsa dëmet e incidentit nuk janë riparuar, duke ofruar një panoramë të shëmtuar për kalimtarët e shumtë në aksin Shkodër-Hani-Hotit. Sigurisht ky është një dëmtim i shtuar i imazhit të këtyre heronjve, të cilët patin një odise në përkambjesh dhe zhvendosjesh. Ndërsa sot është momenti për të mbrojtur këtë vend qendrim të ri të tyre, i cili rrezikohet nga drejtues automjetesh të pakujdesshëm. Ka ulur si pari në qytetin e Burrelit turneu ndërkombëtar i ping-pongut BITS 2015. Ky ishte edicioni i tretë i këtij evenimenti, i cili pavarësisht numrit më të vogël të pjesëmarrëve krahasuar me edicionet e kaluara, ishte një organizim i suksesshëm që i shërbeu edhe nxitjes dhe promovimit të turizmit në zonën e Matit.
Është mbyllur të dielën turneu i hapur ndërkombëtar i pingpongut mbi 2015 tribut mësuesve që është zhvilluar pranë Pallatit të Sporteve Ferit Hysa në Burrel në datat 1, 2 dhe 3 maj 2015. Megjithse këtë vit pjesëmarrja ka qenë më e vogël se vitet e kaluara, entuziazmi ka qenë po i njëjtë me gara profesioniste. Në ditën e tretë u luajtën edhe finalet e mbetura sipas kategorive, si dhe u bë ceremonia zyrtare e ndarjes së çmimeve. Në kategorinë U15 meshkuj u shpallën këto fitues. Në vendin e parë Julian Hoxha Burreli, në vendin e dytë Drilon Tola Burreli dhe në vendin e tretë Renaldo Hoxha dhe Damiano Alsafa Ponga Burreli. Kategoria Activate Disabled People, Refik Kryeziu në vendin e parë nga Kosova, Bledar Suxha në vendin e dytë, Artur Kapaj në vendin e tretë, Erjon Ibrahimi në vendin e katërt, Erblin Karaj në vendin e pestë. Kategoria Veteran Meshkuj, Jonus Dufa nga ekipi i Tiranës në vendin e parë, në vendin e dytë Edmond Krifsa nga ekipi i Tiranës, në vendin e tretë Pëllum Haka nga Elbasani, po në vendin e tretë Gjorgji Skufi nga ekipi Tomorit. Në kategorinë sinjore femra, Liridona Regjaj nga ekipi Teutës në vendin e parë, në vendin e dytë Alba Gjupi, po nga ekipi Teutës, në vendin e tretë Elinda Zeqiri nga ekipi Drita i Gjilanit dhe në vendin e tretë Emirjeta Isufi nga ekipi Teutës. Kategoria sinjore meshkuj, në vendin e parë Anila Selimi nga ekipi Studentit, në vendin e dytë Varvara Jarazi nga ekipi Studentit, në vendin e tretë Valbona Shaqiri po nga ekipi Studentit, po në vendin e tretë Anila Salku nga ekipi Studentit. Në kategorinë veteran individuale mbi 60 vjeç, në vendin e parë Edmond Krifsa nga ekipi Tiranës. Në vendin e dytë Vehbi Baçi nga ekipi Ahmet Hoxha i Kosovës. Në vendin e tretë Dalip Gjoka nga ekipi Burrelit. Në këtë ceremoni përshëndeten edhe organizatore pjesëmarrës. Një njohje për federatën, një njohje për Enden, tashmë një traditë. U bën 3 vjet që vazhdojmë edhe shpresojmë që Burreli ta ruaj këtë traditë. Shteti Islamik ka marrë përsipër përgjegjësinë e sulmit në Shtetet e Bashkuara, sulmi i cili pati si objektiv një aktivitet të organizuar nga një grupim islamofob. Ndërkohë Shteti Islamik ka bërë të ditur se do të kryhen edhe sulme të tjera. Në këtë mënyrë ata kanë kërcënuar drejt për së drejti Shtetet e Bashkuara brenda territorit të tyre. Takimi një organizate islamofobe do të bënte që ISIS përveç kundështisë që kishte për krimin e saj do të dilte hapur, duke marrë përsipër për herë të parë përgjegjësinë një sulmi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu ata kanë kërcënuar se do të kryen sulme të tjera. Dy ushtarë të kalifatit kanë kryer një sulm kundër një ekspozite të karikaturave ndaj profetit në Garland, Texas, Amerikë. Ka konfirmuar kështu organizata që ka shpallur një kalifat në Irak dhe në Siri në buletinin radiofonik të përditshëm. Sulmi ndodhi në lagjen e madhe të Dallasit, ku po zhvillohej një konkurs me karikaturat e Muhamedit, organizuar nga shoqata amerikane Freedom Defense Initiative, konsideruar si islamofobe. E ndërkaq, bëhet e ditur se një policë ka vrarë dy personat armatosur rënd, të cilët po përpiqeshin të sulmonin këtë ekspozit. Dy vëllezërit kanë hapur zjarr mbi ekspozitën duke plagosur një policë para se të vriteshin gjatë shkëmbimit të zjarrit, shtoi Shteti Islamik para se të kërcënonte Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata kanë vijuar më tej duke deklaruar: "Ne i themi Amerikës se ajo që po përgatisim do të jetë më e rëndë dhe më e hidhur. Ju do të shikoni gjëra të tmerrshme që do të kryhen nga ushtarët e Shtetit Islamik, kërcënojnë xhihadistët." Si pas medias amerikane, dy islamikët e dyshuar ishin Elton Simpson, 31 vjeç, dhe Nadir Sofi, 34 vjeç, të cilët ndanin si pas Los Angeles Times një apartament në Phoenix në Arizona. Vetëm një ditë pasi Italia i kërkoi Bashkimit Evropian të marrë masa më të forta përballë fluksit të pandalshëm të emigrantëve në detin Mesdhenja, një ushtarake italiane ka shoqëruar më shumë se 1000 emigrant klandestin drejt Sicilisë. Emigrantët, të cilën kishin nisur lëndrimin e tyre nga Libia, ishin kryesisht nga vendet e Afrikës së Perëndimore. Vion sërish vala e refugjatëve në Itali, një anije ushtarake malteze dhe një anije ushtarake italiane kanë britur sot në mëngjes me më shumë se 1000 migrant në bord në portet italiane të Pozzallos në Sicili dhe të Salermos pra Napolit, kanë njoftuar kështu stacionet televizive italiane.
Në Salerno, një anije ushtarake italiane u ankorua rreth orës 7 të mëngjesit me 652 migrant në bord që vinin kryesisht nga Afrika subsahariane. Në Pozzallo, rreth 370 migrant në bordin e një anije ushtarake malteze mbërritën pak më herët. Kapacitetet e pritjes së këtij porti janë tej kaluar dhe migrantët duhet të transferohen më njëherë në qendrat e pritjes në jug të Italisë. E ndërkohë, si pasoi janë arrestuar 3 pasagjerësit të dyshuar, rreth 500 migrant të tjerë në bordin në një anije tjetër italiane janë pritur në Palermo. Ministria e Brendshme ju dërgoi një qarkore të re të gjithë prefektëve të vendit, duke ju kërkuar të siguronin menjëherë 9000 vende pritjeje shtesë për imigrantët e rinj. Plani i ministrisë parashikon një shpërndarje të barabartë të imigrantëve në territor. Aktualisht më shumë se 80000 imigrantë janë pritur në strukturat italiane, 14000 prej të cilëve janë minoren. Italia i ka kërkuar ditën e djeshme Bashkimit Evropian të marrë masa të rëndësishme përballë fluksit të pandalshëm të imigrantëve në MSD, pasi rreth 6000 prej tyre janë shpëtuar vetëm në fundjavë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, por më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të takohemi sërish në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.